mëngjes dhe mirë se vini në Vila 24. Është ora 9 e mëngjesit, data 1 mars. Urojmë që të keni një muaj të mbar pranvera të vi e bekuar në familjet tuaja. Mirë mëngjesi edhe një muaj të mbar, javë. Mirë gjithësi është fillimi javës. Pra, fillimi deri të mërkurën mund të themi javë të bukur, ditë të bukur, edhe një muaj të mbar, erdhi pranvera edhe sot nuk ndihej gjithsesi, ishte një ditë ftohtë. Sot nuk ndihet sepse ka rënë bor teksa vija për më pikërisht teksa vija për në punë, por shikoja që mali ishte me ishte mbushur akoma më shumë se çka ishte të dielën, domethënë. Kështu që shpresojmë ta vinë ditë më të ngrohta. Por edhe të shijojmë të gëzohemi ditëve sepse duke sikur situatat që kalojmë na kanë vendosur përballë të papriturave dhe ndoshta na bëjnë të ndihemi deri diku të friksuar, jo të qetë për të ardhmen, të gëzohemi momentit asaj që kemi. Ti imagjinosh që unë dëgjoj vetëm muzikë sa vinë në punë dhe nuk është shumë larg, se shtas 15 minuta me makinë edhe kam kthyer gjelajm. Po. Se njerë dëgjojmë arpëshim, njerë dëgjojmë posëllëmëm prap, të jemi të informuar. Të tim se qëfar puna ndodhë. Atëherë, le të kalëm të gjërat më të gëzueshme, që si që është edhe gatimi, unë i kam bërë duart me kopër. Po mund t'i lash duart atëherë, por shojmë po i hedhim një sy të gjithë për bërzve që na nevojitem për të përgatitur njërën nga recetat që Ida propozon sot. Atëherë, do të bëjmë mish pule, do të jetë një recet me pul, sa të marrë një ngjyrë të lezetshme dhe pastaj do ta heqim. Dhe do të skuqim edhe spinaqin që të zbutet totalisht. Te spinaqi do të shtojmë kremin e djathit, kri piper i zi sigurisht që nuk do mungoj nga erzat. Erzat, kam edhe koprën sot dhe pastaj do t'i shtrojmë në tavë ku fillimisht do të vendos këtë salcën dhe pastaj do të shtoj filetot e pulës, spinaqin lartë, proshut pule, djath guda, do dali një ta fantastike dhe theme njëherë të filloj nga puna dhe të vendos të marrë pak pincetën. Ndërkohë po shohim të gjithë përbërës që nevojitem për të përgatitur fileto pule me spinaq, 2 gjoksë pule, 500 gram spinaq, 100 gram krem djathi, 400 gram salcë domatesh në kubik, 6 feta proshut pule, 100 gram djath guda, 4 lugë galet, vaj ulliri, krip, piperizi dhe kopër. Do të shohim se si do t'i përgatis Ida filetot e pules me spinaq sot. Ju jep një alternativ, një ide shumë të mirë për t'i gatuar në shtëpisë tuaja. Është një tavë shumë e shishme kjo. E shikoni që unë bëj tava, mirë po edhe mund të bëjnë edhe të skuqura, por po i skuqim, por ajo tava na jep atë idenë që sot kemi bërë një gjellë dhe kemi diçka të madhe për të ngrënë. Diçka të rëndë. Po, të rëndë. Ose diçka që na ka impenjuar, na ka marrë shumë kohë, sepse ta krijon këtë ndjesi edhe kur ta jep ti ide tava. Supa duket si diçka e lehtë. Pavarësisht se supa për shkakun mund të ketë më shumë punë. Vetëm supë na bëre sot. Megjithatë, vetëm supë nuk mund të jetë një vakt, të themi të drejtën. Sidomos për ne shqiptarët, po në përgjithësi supa nuk mund të jetë vakt. Nuk duhet të mungojë në një vakt, nuk duhet të mungojë kurse si, po nuk mund ta prezantojmë përgatitjen e një supe. Vetëm një supë. Shiko, supa mund të shoqërohet shumë mirë me një fileto pule, me një sallat. Domethënë, unë praktikoj shumë këto sallata, të cilat përmbajnë edhe makarona brenda. Dhe gjithmonë zgjedh makarona pa gluten për të eliminuar pak atë glutenin nga përditshmëria. Sigurisht që e konsumoj me bukë, me gjërat e brumit, por dua që ta eliminoj pak nga pak. Me ishte jo totalisht. Ne prezantuam vetëm recetën e parë, recetën e kripur që do të përgatisim shpejt e shpejt, sepse kuptoj që është një recetë që nuk merë shumë kohë, për këtë arsye juftojmë që edhe ju ta gatuani në shtëpit tuaja diçka të shpejt e të shëndetshme. Sot nga ana tjetër kemi një ëmbëlsirë. Një ëmbëlsirë, do të bëj biskota, po, do të bëj biskota, biskota me gjalp edhe me çokolata me ngjyra. Nëse doni t'i bëni për fëmijët tuaj, të zgjini çokoladat me ngjyra sepse janë më të lezetshme dhe do entuziazmohen kur t'i shohin. Dhe nëse do t'i bëni për të rritur, le të themi, për miq, për qejf, për në punë, për veten tuaj. Po. Se gatuajnë edhe për veten, në një rast mendja për diçka, edhe themi, po përgatis këto biskotat për veten. Po, aty do të marrim, do të përdorim, po, hidhet këtu vaj, unë t'i ri larg, ti ri larg, unë është nga shumë larg. Nga ujë që lëshon pula. Ndërkohë Ida po edhe shton me spinaq.
që të bjerë pak, të bjerë pak pikat. Edhe të të them dje bruna, jam djegur me karamelin e trileçes. Po. Më shtetur një nga pikat. Po. Vazhdoj me spektaklin në kuzhin. Qeshti po e di, më ka rënë këtu dhe më bë plag. O, shpesoj shumë që. Që do bëjmë? Ja. Nuk duket, ja. Tani, jo. Ok, në rregull. Pastaj për bluzën nuk ka problem se a ke marrë dorën ti që. Kam rroba me vete. Po. Ti. Ja, kështu. E ke gjetur zgjedhjen për njollat e vajit. E vërtet, tani do të presim këtu që spinaqi të bjerë volumi dhe do të shtojmë aty edhe kremin e djathit, 100 gram krem djathi. Po, si që shikni, filetot e pulës nuk janë skuqur dhe nuk janë gatuar deri në fund. Vetëm një ngjyrë të lehtë, ja. Nga jashtë, por brënda janë thuajse të pagatuara. Kjo sepse do të përgatiten në tavë. Pra pjesa tjetër e procesit dhe gatimit të saj që të mos gatuhet më tepër se sa duhet, do të finalizohet në tavë. Do ta vendosim në furrë. Biskotat nga ana tjetër duhet jenë shumë të shishme, një ide shumë e mirë. Kjo për ti gatuar ato e për ti përgatitur si një mes vakt ose për t'ua dhënë fëmijëve në vete në shkollë, nga ana tjetër edhe për kënaqësinë tuaj nëse dëshironi diçka të ëmbël, biskota me çokoladë me ngjyra. 200 gram gjalp, 200 gram sheqer, 2 kokra vez, 280 gram miell, 2 luk pluhur pjekës, një majgishtash krip, pra pak krip. Do pakës, po. Pikërisht, për të balancuar edhe shijen dhe një dorë me çokolata me ngjyra. Këta janë të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur biskotat sot. Ja, këtu tani të gatuhet spinaqi dhe do të tregoj diçka për sa i përket të biskotave. Biskota do t'i bëjmë me sheqer kap. Por, gjalpin e kemi gjalpi normal. Gjalpin mund ta bëjmë edhe kafë nëse kemi dëshirë. Dhe si e bëjmë kafë, do ta shkrim. Kështu që do ta vendos dhe do ta gatuaj. Do të shkrim sheqerin. Gjalpin. Gjalpin. Për ta bërë edhe gjalpin kafë. Një moment. Po kjo është vetëm për estetik apo ndonjë për estetik në shije vetëm i jep atë shijen e gjalpit të gatuar që merr një shije tjetër e diti pak më të theksuar. Po, e vërtet, ndihet më tepër. Këtu, ja bruna, një sekund, të marrë pak spatulën e kuqe që kam apostafat për këtë punë. Dhe këtu do të vendos gjalpin të gatuhet, të shkri dhe të skuqet pak. Dhe më pas do ta lë të ftohet dhe do ta shkrim bashkë me sheqerin, do ta rrajm bashkë me sheqerin. Do ta shohim këtë proces në vazhdim. Mund ta bëni edhe me gjalp në temperaturën e ambientit. Bilesun e kam sugjeruar me gjalp në temperaturën e ambientit që i rrajm të dyja bashkë dhe ato shkrihen. Por dhe kjo është një metodë shumë e lezetshme dhe jep një shije më të veçantë dhe gjithashtu i bën biskotat totalisht kafe. Bukuri. Por meqense kryesisht e ke propozuar, i ke gatuar të ëmblat me gjalpin në temperaturën ambientit. Po, në temperaturën ambientit. Për të dhënë edhe një tjetër sugjerim, një mënyrë tjetër për të treguar se mund të gatuhen edhe kështu në varësi të asaj që ju preferoni, sepse janë detaje të vogla ato që ndryshojnë shijen dhe kështu ju përfitoni edhe një teknikë, një mënyrë tjetër, pra si një alternativë. Atëherë tani, këtu kam spinaqin që po gatuhet dhe duhet që totalisht të iki uji. Mos të ketë ujë dhe ndërkohë po filloj nga një proces sa të bjerë të avulloj dhe ujë i spinaqit, po filloj nga një proces bruna që është tava këtu dhe në tavë do të shtroj galetën. Galet. Edhe për ta thekrisur, edhe që të mos ngjitet. Apo jo? Të thithit të gjitha këto lagështirat e tavës. Të thithit lëngjët. Lëngjët e tavës edhe mos të ketë... Ja, shu. Ka që është mjaftueshëm, sepse tava do të ketë shumë lëngë. Po. Edhe nga salca e kryon, po edhe vetë filetot e pulës, kur të gatuhen, do të fillojnë që të nxjerrin lëngun e tyre. Ani, këtu kam... Salcën e domates. Salcën e domates, që kam salcë domate në kubik. Po. Do m'japësh një lukë të madhe, lukë gjelle. Pa tjetër. Dhe salcës i shtova kripën këtu, dhe po i shtoj edhe pak sheqer. Pak, me që kam aty, dhe pak sheqer. Ja, kështu. Dhe... E balancon, i largon atë aciditetin që ka salca, dhe i përzjen mirë. Këtu. Shtonë që këtu salcën. Mendova që do t'i bëje bashkë me spinaqin. Ja, këtu. Do t'i shtoj edhe pak ujë që të gatuhen. Pastaj, ka marrë tavën i qik të madhe.
Megjithëse kam 400 gram, po doja ta shtroja fileton e pulës kudo. Kështu. Në të gjithë tavën. Përpiqemi të bëjmë një shpërndarje të drejtë, mes apo kuptoj. Donë se gjithmonë fillimi merë pak më tepër. Merë më shumë dhe pastaj jemi... Pastaj fillon edhe menaxhohesh më mirë me atë që mbetet në tasë. Marim edhe nga pjesa tjetër. Kështu ndodhe edhe në shtëpi. E nisim me entuziazëm në fillim. Me bollike dhe pastaj. Kupton që... Atëherë, ka këtu. Kam betur pak. Të marë pak uj. Por nuk besoj se do të ketë nevoj për shumë uj, duke patur parasysh gjithë. Mund të përdori dhe salcë tjetër, unë ka marrë këtë në kubik, por edhe pasata, loj salcës pasata, nuk përbën problem. Ajo që është salcë e hollë, të themi. Salcë e hollë, ajo është salcë pasata, kjo është salcë domate në kubik. Duket. Kjo edhe për një efekt vizual më të këndshëm, por edhe më të përshiem duket se ka kjo salcë, apo jam e gabuar. Êshtë që është e zjegjeje? Po, është jo, është edhe ajo që the më të përshje, sepse janë domatet në kubike dhe... Vendosin fileton e pulës në këtë formë. Prandaj të thash, i ndava këshu, që të zinte më shumë hapsirë dhe të bëj dhe tava më e madhe. Ja pra që nuk pas ke zjedhur... Një tapë më të madhe se sa duhet, ashtu si që mendove në fillim. Mendoj që është në regull. Atëherë. Ta presë këtu. Dhe ta veshim me? Dhe kam prosciutën e pulës. Kam 6 copa, 6 veta prosciut pule. Kam marrë, ja t'i ndaj në mes. Po. T'i ndaj kështu. Dhe t'ja vendosë në lartë. Me maksimumin e efikasitetit në pak minuta, ju shikni se si realizohet një recet nga fillimi në fundë. Që është shumë e shishme për drekë, por është edhe shumë e po gatuet, andej, s'ka problem, është edhe shumë e thjeshtë për të bërë, dhe është vërtet një gatim që duket si kur merë shumë ko në guzhim, por që nuk merë as pak ko. Atëherë, këtu të spinaqi, do të shtoj krip, dhe do të shtoj edhe kremin e djathit. Krip, do të shtoj piperin e zi, koprën, një moment, koprën, edhe do të shtoj edhe kremin e djathit. Pra, shtojmë erëzat në këtë moment. Proces, koprë kam zgjedhur mjaftueshëm, se më pëlqen, i hedhe dhe tavë. Po edhe kombinon shumë mirë me spinaqin. Dhe spinaqin e kam këtu, gati, edhe një lukë tjetër bruna, se jam unë jam rëmuja qje, dua lukë, dua e në kuzhine, pa fundë. Shumë faleminderit. Të lutem. Këtu e heq dhe lugën e drurit. Po i shëqëroj gjitha lëvizjet në fjallë. Marë kremin e djathit. E pasuron shumë shien. Edhe e lidhë të gjithë masën. E trazoj me spinaqin. Në këtë formë dhe ja vendos si për proshutës. Dhe mbi proshut pastaj, mbi spinaq do të vendos djathin guda. Pra praktikisht mbi të gjitha shtresat, vendosim dhe djathin në kryta. Dhe do duket shumë i shishëm. Dhe ka që lekë së realizohet këta. Ka gjelur pak uj akoma, që... Besoj është i nevojshëm, apo jo? Jo ka shumë, por dua ta tregoj edhe bëj këtë proces. Jeshtë nuk do t'ja shtoj tavës. Dakor. Të gjithin, do t'i shtoj vetëm pak. Atër. E tham bashkë, atër. Po. Pra, si për fileto së pullës dhe proshutës, vendosim dhe nga pak spinaq. Do t'i vendosim edhe fetën e djathit si për dhe tava është gati për në furë. Qfar temperature? 200 grad dhe do vetëm 30 minuta. Aqë, 200 grad. Dhe du t'a keni gati. Mrekulli, do t'kemi mundësin që t'a tregojmë të finalizuar recetën e parë dhe pas publicitetit, do t'i kushtojmë gjithë vëmëndjen recetës së ëmbël. Në do gjalpi. Shkojmë publicitet. Djathin kështu. Mrekulli.
Faleminderit që zgjidhni të qëndroni në shoqërinë Vila 24 në logon e News 24. Dhe sot propozimet tona për drek i kemi shumë të shishme e të shpejta. Receta që nisëm të përgatisim tashmë është gati për të shërbyer. I datlum shënduar. Faleminderit. Duket e realizuar në mënyrë fantastike. Shumë e shishme gjithashtu. E përmbledhim edhe një herë se çfarë gatuam në mënyrë të shpejtë? Po. Shpejt e shpejt, skuqëm fillimisht fileton e pulës, të cilën më pas e hoqëm dhe aty skuqëm edhe 500 gram spinaq. Pasi avulloj ujë spinaqit, shtuam 100 gram me krem djathi, kopër, piper të zi dhe krip. Më pas vendosëm 400 gram domate, salcë domate në kubik ose mund të përdorni dhe pasata, nuk ka problem. Në fakt, shtruam një shtres me galet dhe pastaj hodhëm edhe salcën e domates, tek e cila shtuam krip dhe pak sheqer për ata aciditetin. Më pas vendosëm filetot e pulës, vendosëm nga një fetë proshut pule mbi fileto, spinaqin mbi proshutën e pulës dhe mbi to pastaj vendosëm edhe nga një fetë me djath guda. Pra, unë ndava në 6 copa, do më dhe 2 filet o pule ndava në 6 copa, që t'jenta mam racione për se cilin personë, familje, ose nga 2, si t'keni dëshirë. Dhe... Në të ishte një. Një, po. Po, sëpse do të shkojmë tek nutricionistja Dani Brikena Gjiqa, e cila jam e bindur se pikërisht këtë të tregoj edhe, të tregoj pak që... Fokusojmë edhe njëherë tek receta e ëmbël të biskotat që po përgatit i dasot. Tam që do bëni biskota me këto çokolatat shumë gjyrshe, por mund të përdorni përveç çokolatave shumë gjyrshe, këto që janë të fëmijëve, për fëmijët, nëse nuk i doni për fëmijët apo i doni për vete, për se janë shumë mira dhe të mere me veten puna, apo dhe t'u japin fëmijëve nga një në shkollë, mund të përdorni dhe çokolata, i kam nxjerrë në pikloti. Ne do të përdorim këto sot, dhe kam këtu 200 gram gjalp, të cilin ju thash, mund ta bëjmë dhe në temperaturën e ambientit, ta rrahim me sheqerin kafë, por mund edhe ta shkrim dhe ta bëjmë të japim këtë ngjyrën kafe sheqerit, dhe i japim edhe atë shijen e... Ndihet pak më tepër që është prezenca e gjalpit. Dhe tani, çfarë do të bëj? Do të rrash sheqerin bashkë me gjalpin, ndërkohë që Brikena do flasë, unë nuk do bëj. Mos të evitojmë edhe këtë procesin e zhurmës dhe ju e kuptuat se si vijon përgatitja e recetës. Do të tresim sheqerin kafë tek gjalpi që Ida i ka dhënë ngjyrën kafe gjithashtu. Ndërkohë dëgjojmë Brikenën për recetën që sapo përgatitëm. Përshëndetje, receta e ditës së sotme është pul me spinaq. Të dyja bashkë, si pula, si spinaqi, janë... dhe unë jam gjithmonë, sa kalori kanë, sa dërënda janë, me çfarë duhen të përzien, që ne të na vinë shëndetshëm dhe të mos na favorizojnë rritjen e peshës, apo dhe element të tjerë në patologji që mund ketë se cili do nga ne. Pula ka elementet e saj shumë të rëndësishëm. Është shumë rëndësishme për proteinën që jep vaktit, për vlerat e mira që ajo ka, për kolesterolin që e ka të ulët, sigurisht edhe për ngopjen që na jep në vakt. Shoqëruar me spinaqin pastaj që ka kalori, për 100 gram spinaq, 15 kilokalori është pothuajse zero asgjë. Kështu që rëndësi ka që gjithmonë kur ne bëjmë një recetë, të shikojmë çfarë ndyre i hedhim, çfarë sasi i hedhim, për sa persona e gatuajmë, që të plotësojmë sasitë e nevojshme, të domosdoshme, por pa hequr dëshirën e recetës. Do doja që normalisht pul me spinaq, merrnim edhe 150 gram kos, pa karbohidrat kompleks, dhe të bënim një vakt komplet. Për drek apo për dark, pa rëndësi ka, ky është një vakt shumë i mirë edhe për drekën edhe për darkën. Faleminderit. Faleminderit Brikena për gjithë informacionin që ndan me ne për sa i përket recetave që ne gatuajmë në mënyrë të tillë edhe ne jemi më të vetëdijshëm për çfarë konsumojmë, çfarë vendosim në tryezat tona. Atëherë, të tregoja pak që gjalpin e kullova dhe janë këto mbetjet, nga skuqja e gjalpit janë mbetjet të cilat i kullojmë dhe nuk kalojmë pastaj në te biskotat, te biskotat, tek masa që do të përgatisim. Atëherë shtoj edhe dy vezët. Do mja pësh, apo ja të nëzirë rasen këtu. Ja një sekund me rasen që mos të marrë, në në marrë vetëm 10 sekunda ko. Bëjmë bash të gjithë masën. Pas të shtuam gjalpin e shfrirë, sheqerin kapë dhe vezët. I bëjmë një masë.
përshohim të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur biskotat me çokoladë me ngjyra, 200 gram gjalp, 200 gram sheqer, 2 kokra vezë, 280 gram miell, 2 lufë fluhu pjekës, 1 maj gishta shkrip, edhe 1 dorë me çokoladë me ngjyra ose çokoladë pikloti. Dhe kjo është gati këtu. Edhe veza ura, u bë kremoz masa, që mos ta pengoj. Edhe sheqeri, u tret, nuk është ma jo masa e dukshme e sheqerit. Është pak akoma, se sheqer kap. Me gjitha të mështi, duhet apunojnë pak më tepër. Do punuar pak më shumë, po. Dhe këtu të kjo tani... Se ndohet në fund pasaj që nuk tretet edhe ndjen të këbiskotat në gojë sheqerin. Në fakt, kur datu e tretet totalisht se edhe kam provuar, por që... Mirë është të punohet gjithsesi. Pak më shumë. Me gjalpin, nuk ka ndonjë gjë. Atë do më japësh pak edhe kripën. Patjetër. Aty këtu kam miellin. Siç tham, kemi nevojë për të shtuar një maj gishtash. Një prekje. Kaq. Një prekje krip. Dhe këtu kam plurin pjekës. Atë ti mbledh pak tasat, pastron pak banakun, vendosim dhe edhe rregull paralelisht vetëm një tas na nevojitet dhe tava për të dhënë formën e biskotave. Mielli kemi miellin bio nga kompania Atlas, që është mielli bio për çdo përdorim. ASOS, dhe është mielli certifikuar bio nga Bashkimi Evropian. Pra është, jo se quajmë ne bio, por ka marrë certifikimin. Pra në qoftë se doni një produkt të sigurt në shtëpitë tuaja, alternativa më e mirë do të ishte Atlas, do të ishte mielli ASOS dhe siç është edhe slogani, pasion për cilësi, pasion për të realizuar më të mirën, atë që çdo kush dëshiron të realizojë për veten dhe familjen e tij. Atëherë Bruna, e mira e këtyre biskotave është që ne ti vendosim në frigorifer për një 3-4 orë, po, që masa të forcohet dhe më pas ti vendosim në pjekje, sepse kjo recetë është nga ato biskotat që hapen, që ne i vendosim top, po, dhe ato hapen pastaj. Kjo është një tradim të informacion edhe për mënyrën se si do të vendosen. I vendosim largë e largë. Nëse i vendosim pranë, atëre do të marim një trajt. Por që duan frigoriferin. Duke si një buk. Duan ngjyra. Duan frigoriferin që të ngrita mam brumi edhe të bëhet tamam. Edhe ne edhe këtë herë do të japim sugjerimin. Bëni si që thot Ida, por ju si që do të bëj Ida, që do t'i gatuaj tani që ju të mund të shikni të realizuara dhe të shikni foton në finale në Balkan Web. Ndërkohë në qofë se dëshironi ta përgatisni këtë recetë për fëmijët tuaj, për veten, për familjen, si një mëzvakt, si një ide e mirë për fundjavën, gjithashtu të përgatiteni që t'i keni të gjithë për bërësit, mund të shkoni në Balkan Web dhe në kanalin tonë YouTube Villa 24 në News 24. Aty do të merrni ide të pafundme se çfarë të gatuani për drekë në shtëpitë tuaja. Jo vetëm receta nga këto alternativet, receta që hera herës të gjithë kemi dëshirën që t'i eksperimentojmë në shtëpi, por edhe gjellë shtëpije, si do t'i ida. Ja, kjo është brumi, që duket që është i butë dhe duhet të forcohet. I bukur. I bukur. Prej çokoladave me ngjyra. Jam e bindur që nuk ka fëmijë që reziston asnjë kësaj recete. Këtu. Dhe do të ishte një alternativë shumë e mirë, se sa të marrësh diçka të gatshme. Të gatshme, po, sepse kontrollojmë vetë edhe miellin. Edhe miellin e kontrollon, edhe sheqerin, edhe sasinë e sheqerit, edhe sasinë e gjalpit. E dim vetë se çfarë gjalpi kemi vendosur në shtëpi. Po. Dhe në këtë formë ne formojmë biskotat, ju thash duhet të qëndrojnë në frigorifer 3-4 orë që të bëhen tamam ashtu siç duhet, por alternativa ideale do të kishte qenë që ne të gatuanim pjesën e parë të procesit. Sot ta vendosim në frigorifer dhe nesër ta finalizojmë. Po. Por nesër ti ke ide të tjera, do të realizosh receta të tjera. Kështu që e rëndësishme është të përcjellim informacionin e saktë dhe zonjat ndoshta e zënë brumin që në darë, e lënë të pushojë gjithë natën në frigorifer dhe të nesërmen me pastaj. Dhe mund ta ruajnë. I vendosin në furë e do të marrë atë aromën e mirë shtëpia. Nga ana tjetër, fëmijët sigurisht që do të lumturohen për një ëmbëlsirë që e ka gatuar mami ose babi. Ose tezja, ose mund t'i shtoni edhe fruta të thata, mos t'i bëni me biskota, por t'i bëni me fruta të thata, për shembull. Ide shumë e mirë. Është një recetë, receta bazë që mund edhe ta ruani, edhe ta kemi. Ja, edhe një aty.
edhe një këtu, duke ruajtur distancën. Distancën kemi se si Aida do të hapen. Do të hapen. Sepse kanë sheqerin, kanë gjalpin, edhe pastaj nga ajo e thota, le të themi, e frigoriferit, ato marrin atë formën. Vendos në një dhe tani të marr të laj pak duart dhe të marr një dhe tani ndoshta është momenti për të shërbyer recetën e parë e cila është gati, ndërsa për recetën e dytë ju do të keni mundësinë që ta shikni foton e bukur në Balkan Web. Ja, duken të mrekullueshme biskotat e Ida sot. Si alternativë mund të kishit zgjedhur edhe çokoladën pikloti ose nga ana tjetër mund të zgjidhnit edhe frutat e thata. Një do servirim. Pa e tepruar. Dhe mund ta shoqëroni me oriz ose me makarona ose me pakos, se shta edhe brikena, meqense ka filluar jep edhe ide me çfarë mund të kompletohet receta kryesore që Ida gatuan. Ida të lumshin duar. Faleminderit, shumë faleminderit. Dhe më vjen shumë mirë që sot përgatite edhe biskota, diçka të ëmbël. Kjo edhe për një ditë lindje që ne festojmë këtu, mes nesh, është Latif Bardhi, një nga operatorët tanë, i cili gëzon sot ditë lindjen, ka 25 vite në kamera, edhe 100. Dhe 100. Të lumë shënduar. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish në studion ton, me të tjera alternativa e propozime të këndshme, por edhe një mikesh të ftuar e cila do të ndajmë ne historinë e saj.